Të gjitha universitetet publike dhe private që operojnë në vendin ton, së shpeti do të nënshtrojnë një kontrolli të imtësishëm të cilësisë së programeve, stafit, ambienteve dhe gjithçka që ka të bëjë me procesin e mësimdhënies. Akreditimi universiteteve do të bëhet nga një kompani amerikane, e cila më pas do t'i kalojë referencat Ministrisë së Arsimit, që do të vendosë dhe vulën e fundit për ato universitete që do të duhet të mbyllen. Ky vlerësim do të bëhet për çdo program studimi që një universitet publik apo shtetëror i lëshon ose diplomon studentët. Është hera e parë që do të bëhet një akreditim i tillë, është hera e parë që ndoshta do të çojë edhe në ato universitetet të cilat nuk e sigurojnë sistemin e cilësisë deri në marrje edhe vendimi për mbylljen. Në raste të tilla mund të jetë procesi i përfundimit të studimeve, ndërprerjes mos të merren në vitin e parë ose në të kundër edhe të kalimit të studentëve në universitete të tjera. Universitetet shqiptare i nënshtrojnë për herë të parë procesit të akreditimit. Pas këtij procesi të gjithë të interesuari do të kenë mundësi të zgjedhin universitetin më të mirë në bazë të pikëve të marra nga ky akreditim.